Në një prej komplekseve më të mira banesore të ndërtuara në Kune Shëngjin dhe vetëm 100 metra larg nga deti, jemi duke i ofruar për shitje 14 apartamente super luksoze të mobiluara në detaje. Për më gjerësisht, shkojmë dhe i shohim nga brenda. Kjo është hyrja e objektit, nuk jemi në hotel. Tash jemi duke hyrë në apartamentin prej 72 metra katror. Apartamentin, si që shihet, ne e kemi bërë gati për pushime për juve. Është komplet i rregulluar në mënyrë fantastike. Kuzhina i ka të gjitha elementet, saloni është mjaft komod. Përveç qëndrimit ditor, edhe dhoma e gjumit është mjaft e rehatshme. Ne e kem përgatit për çift, mirë po këtu i zen edhe dy nisha. Edhe saloni, edhe dhoma e gjumit ka qasje në balkonin, i cili është mjaft i madh, dhe pamjen e ki të hapur nga sheshi i objektit. E përveç këtyre tri hapësirat që pat, salonit, dhomës çiftit, balkonit, apartamenti e ka edhe një super banjo mjaft të madhe. Ky apartament i bukur ndodhet në katin e dytë të këtij objekti. Jemi duke ofruar për shitje në çmim 1560 euro për metër katror. Është me fletë poseduse, kontratën e bën te noteri dhe krejt çka duhet ty është me i paketu gjërat dhe me ardhë me i kalu pushimet ti dhe familja jote në këtë super ambient.